Më falë, për qëfar keni ardhur? Dur? Për të tetanos? Po, tetanos. E ka vrerë durë mbili? E ka qarë? E ka vrerë. E duni t'i bëni tetanos, tani? Po ka tetanos këtu, në spital? Shku një blinjë, thotë të jashtë. Si të? Shku një blinjë, thotë të farmacia. Do shku një të blinjë? Pa tjetër, që të bëjmë? Që të bëjmë? Ma e të rëqë.